Kryeministri i Kosovës Albin Kurti edhe njëherë ka thënë se marrëveshja e dakorduar me Serbinë është njëje de facto për Kosovën. Ai duke folur për transmetuesin publik tha se në dallim nga vitet më parë, Serbia tani po hezitonte ta nënshkruaj marrëveshjen me Kosovën. Sipas tij, kjo është një marrëveshje për të cilin Serbia nuk ka interes ta zbatojë dhe se ajo tashmë ka dhënë indikacionet e para për këtë gjë. Për konstruktivitetin e tij në negociata me Serbinë, Kryeministri Kurti ka thënë se qasja e tij mund të mos jetë kuptuar në të kaluarën, por se ajo gjithmonë ka qenë konstruktive. Vazhdimisht kam qenë aktiv. Mirë po sa aktiv dhe kreativ që shfaqesha, aq më shumë ngjalli rezistenca e palës tjetër, e cila nuk e nënshkroi, sepse ata e dinin ashtu si dhe unë se kjo është njëje de facto, ka thënë Albin Kurti.